me materiale konkrete dhe ta garantoj që puna që është bërë nga delegacioni përfaqësues ka qenë shumë mesazh. Do ta tjetë ti shkosh ti duke sulmuar prokurorin. Patjetër, mos e janë shumë larg dhe as nuk i bien mend çfarë ndodh në Shqipëri, që ta dish. Edhe që ta dinë qytetarët shqiptar. Që ta dinë unjo Belin. As nuk i bien mend. Tash duhet të jenë realist. Sa protestoni ato patjetër. Gëzohet Parlamenti Evropian, gëzohet mëngjes dhe flenë në mbrëmje me problemin se çfarë po ndodh në Shqipëri. Padyshim që tani duhet të jemi realist. Duhet të jemi realist. Unë nuk kam asnjë kompleks, po ta them edhe një herë, nëse një ndërkombëtar apo një huaj apo kushdo qoftë ka bërë një punë të mirë dhe ngre zërin për një problematikë që ka vendi ynë, i them 1 milion herë faleminderit o zotri, faleminderit o zonjë dhe jemi partner. Unë e kuptoj që ti e shpan këthelbi, por nuk thash këtë. Nëse nuk thohet një vërtetë e madhe që ka të bëjë me korrupsionin këtë vend që e bën Edi Rama që është kryeministër, se gjithë ky debati po bëhet sikur vijon të jetë Berisha kryeministër, Meta, Erisa apo Belindi. Pse më ngacmon në debat? Tani erdhi kryetaria, s'kemi minuta më të shkurtra. Të lutem, erdhi kryetaria e Komisionit Evropian dhe patjetër zotëri. Nuk komenton ngjarjet caktuara, mbështetin punën e drejtësisë. Patjetër. Reagoi Departamenti i Shtetit valla para 2 ditësh. Patjetër. Në mbështetje të ligjit, në mbështetje të ligjit, të ligjit, po këtu po kërkojmë ne proces. Ja, po të vendi dishta ajo që ka qenë gjithmonë. Në përputhje me ligjin. Bështesim prokurorin të bëj punën e vet kundër korrupsionit. Në përputhje me ligjin, që përmend Departamenti i Shtetit i ke pasi ka qenë të gjithë Departamenti i Shtetit pse u arrestua. Po shihni se si do të bëhet as burr shteti. Nëse do të çini demokracinë në funksion, hajde në Shqipëri ka thënë Ilari. E ka kaluar shumë vite nga 2012 atë. Jemi në këtë situatë që jemi. Pra po them, edhe qendrimet e këtyre ndërkombëtarëve vetëm ne e dim. Po ju më po dhe qendrimet e këtyre ndërkombëtarëve janë fleksibël ore. Tani kryetari informacioni ja fut kot. Duan informacion. Departamenti i Shtetit ja fut kot. Iliazi, duan informacion. Ka nevojë të informohen. Kryefjala tha dhe Albana Vokshi dhe deputetët e PD-s në raport në vizitën në Parlament Evropian ishte nuk kishin informacion. Mua thuaj ti që sepse kanalet opozita duhet gjej aleancat me e fundit, kanalet zyrtare nga ku këto institucione ndërkombëtare marrin informacion, janë kanalet zyrtare të shtetit shqiptar, që sigurisht nuk i flet për korrupcionin e vet, nuk i flet për vjetjet e veta. Që kam një vit që diskutoj nëpër studio. Kaçi, jemi në minutat e fundit. Do të pranoj a priori çdo me ty të ndërkombëtarëve nuk e pranoj. Zgjeroni gamën e informacioneve që çoni, mos informacion, mos informoni vetëm për Patjetër që do të arrestojë në datë që është informuar për çdo se jemi në fund Kolliçi, duhet ta mbyll dhe thash ta mbyll me ty për të të pyetur për protestën e datës 29. Çfarë do bëni, çfarë skenari keni? Do ta nisim nxemjen një herë erla me protestën e ditës nesërme që është data 25, para skenës më të madhe të krimit dhe korrupsionit në Shqipëri që quhet Selia e 5D-s, incineratori Tiranë. Alias Bashkia Tiranë. Aty s'keni arritur gjë, protesta 30 nuk më e mundun sa. Do të vazhdojmë aty se sa do arrim do shihet deri në fund. Te protesta ne arrim që ajo çështje sot mbas 8 muaj vijon flitet në studion e çdo televizioni 5D-ja. Kemi arritur shumë aty dhe do vazhdojmë të arrim aty. Nxemjen do ta nisim nesër me 5D-n, do ta vazhdojmë ditën e martë në datë 29 në një protestë kombëtare, ku patjetër do jetë një protestë që do të ketë aksionin kryefjalë. Do të kemi një mbledhje ditën e nesërme në serinë e Partisë Demokratike, drejtuesit politik dhe gjithë kryetarët e partive. Nuk ka ende një skenar, pra po më thua. Nesër do të vendoset në mbledhjen e drejtuesve politik dhe gjithë kryetarët e degëve të Partisë Demokratike të Shqipërisë në selinë orën 18, do të vendoset dhe skenari që do të ndiqet në datë 29 në orën 17. Mund të ketë një skenar bllokim rrugësh ashtu siç u tentua herën e parë. Gjithçka është në lojë dhe gjithçka është në tavolinë. Nga skenari i PS-s do shkoni apo? Nga skenari i bllokimit të rrugëve, nga skenari i bllokimit të aeroportit, nga skenari i bllokimit të portit, nga skenari i një bllokimi të akseve kryesore në kryeqytet dhe qytete tjera, të gjitha janë në lojë. Vendimarrja do të jetë nesër në orën 18. Te Selia PS. Te Selia PS do shkoni më me Molotov. Seli PS-ja nuk ka, ka seli të një grupi strukturuar kriminal që kanë krye Edi Ramën. PS-ja nuk ekziston më si forcë politike pas vitit 2013. Qartësisht të vendosur në këtë qasje tonën politike, s'ka më deputet Partisë Socialiste nuk ka. Ka grup strukturuar kriminal. Okej, mentor, e fundit, ke pritshmëri ti nga protesta e 29-s, apo? Protestat nuk janë mekanizma ekstra që zgjidhin situata, protestat janë mjete me të cilat forcat politika apo grupimet të ndryshme shoqërore dëshmojnë apo reflektojnë kundërshtimin, reagimin e tyre për një çështje të caktuar. Ajo që do doja dhe që unë po thuj se kam patur edhe boshtin e qëndrimit tim edhe në këtë program gjatë gjithë kësaj mbrëmje, është që edhe vetë protestat
si kauza dhe mjete politike të opozitës, të mos jenë ngushtuar vetëm në çështjen Berisha Meta, sepse është shumë pak për t'i ftuar njerëzit për të dalë vetëm për ata. Ardhmë Tiranë, hajde të protestojmë se arrestojmë Berishën dhe Metën. Besoj që nëse do luhet me këtë kauzë, mbështetje